Ishim me biografinë e Jennifer Lopez dhe po ashtu ndoqëm e pas edhe një performance nga jo. Tani është momenti të ndalemi tek biseda e Pan, pa në fillim të emisionit. Ju kam tregu që sot do t'i kem tëftuara dy kolegët e mja, Aurora Mrullahun, e po ashtu edhe një kolegë të rejtë cila së mundvena u ka bashka gjithë në televizionin shtatë, Fortesën, mirë më gjithë, qika. Mirë më gjithë, ju sa. Për japim pak për parësi Fortesës. Me qa kërë, që Aurora së më vjetë. Si, si keni qenë këtë dit, a keni pushu, a përgjit të të mund zgjumë? Une për veti, kom qenë ashta pak ma shumë e stresume, për shkak që ndoshta një fillim i ri, më ngjeset pak ma të hershme për dalim për që që mësu unën të kalumen, që ndoshta e kom pas më ngjesin pak ma të vonë, me gjitha të mirë, okej, okay, po më pelqenë dhe pëse ju një përgjësire, ndoshta është i vetëmi hashtag gjesit që pëm dhe të rënë muzë qumë herët, se për ndryshe, jo, pak ma i vonë. Me gjitha të sot, jo, nuk pritova mu që, se ku ka ma mirë se me njës ditën me gjesin, me vjosën, me aurorën. Shumë mirë. Aurorë të, që shje? Mirë, vjosën. Apo të mungaj? Po, shumë, bede, sa i thash edhe Erblinës, edhe tamon, tamon janë isa me vdajtë si pak marat, qënë edhe e shumë vitën që s'ke në mërë. Po, duri mund shumë adet. Po. Ok, qika të fjasim për hashtag gjesin cile do t'jetë gjatë vikendeve, do shushroni pikrish me këto diguca të mblatë të bukura, kështu që mëngjeset e vikendeve do ju tako njuve. Po, vjos, tash veç e shtu një akalume, ja kam njës me emisionin hashtag gjesin në vikend, edhe që ka pas materiale, por që edhe kësa here është një emision shumë i mirë, përveç me storjet e kolegive tona, cilat ato storje e transmitojnë gjatë ditve të javës në që i prezentën të... E në storjet përgatitura prej kolegive tona, po. Po, edhe në vikend janë retransmitim, por që kam edhe pjesën e reportajëve dhe të surjeve tjera që po knashna kërbëdaj gjatë ditve tjaves me i realizu, po më dodhë edhe gjatë vikendeve. Po knashna po i shijoj, kësa here jena kanë të bjeshkët e deqanit saktësisht të kë bjeshka e Roshkodolit. Edhe... Ma vonë njëshim dalë të kjo pjesë, vësh gjitha detajet, me qenë se po më duket vikendi e lip ta manashtë shëtitje, natyren edhe gjitha këto. Fortes, për ty tashme vikendit ka me qenë të hershme? Vikendit për mu kanë me qenë të hershme, e dilja kemi mundu që atë më nxjesin e dilës, gjitha ta që preferojnë muzë gjuherët me i shushru bashkë me hashtag gjesi, që shëtha dhe Aurora, ndoshta edhe e dilja është në përmbajtje pëthuaj senjej, ku kryesisht kemi me fokusu të reportajët ose storjet e përgaditura gjatë gjithjavës nga Genita, Diona edhe Shoa. Po ashtu jemi mundu që me u kujdes edhe për tëftum në studio, kësa i radhe kemi me fillu me një mësafer, cilin do shta nuk pe të regojmë sot, po mbetës shikuzve që me pa të djelen. Po, pa të shem, Aurorë, që ta kemi edhe njëherë shalë, bashkë me Fortesën do jeni të djelen, ndërso atë shtunëm do jeni bashkë me Aurorën. Karmi në shikuzve, prej të hanës dhe i të premë të një, jena kanë vazhdimisht bashkë, karmi në shikuzve, për lojna. Pa, mështin dhe një sa të kuptojnë që ta shumë në gjesi. Po, i lojna në vikend po hashtag gjesit do t'i shëtëshoj edhe gjatë ditëve të vikendit. Ok, me qimë sone, po i kam jave, të kështë që ju vikendit. Në pak ma, ma në ljera. Ok, Aurori, shimë dojtë këto materialet edhe reportajët që janë tipik edhe ju duen. Gjatë gjithë javës dështë ta reportajët tila të bukura, prej vendeve ndryshme, me personajët ndryshme, po si do mund gjatë vikendit me qenë se një shumice njerëzve, një ko që ndrojnë shpejë, më ndë i dalin, edhe pse ju mos me pas edhe ta ide dhe me pas që farë me pa, për një me nga këto materialit bukra që i sil. Falim dirit shumë vjoz, që kjo është esenca e reportajëve që po i transmitojmë edhe gjatë vikendeve, se po kena ko, vikendit zakonisht nëse punojmë gjatë ditëve tjaves, vikendin e kena të lirë, pse jo mos me shku edhe me i vizitu është afer. Unë gjithë mund të thamë për 2-3 ore vizita kejtë Kosovë, kejtë i cilë është rrëth e rotur. I bjerë rrëth e rotur. Po, bjeshkëve Roshkodolin në këtë rast, edhe sensa e bjeshkëve është me shku me i vizitu, të largohemi pak prej një realiteti që nga ka...
është una të meru, është una lodhë, te për shumë stres me telefona, pse jo mos me shku në përbjesh në këtë rast, në përvendet bukura që i ka së cila zonë, pjesa e zonës duka gjinit, natyresht. Po, të në andë ku ka malja rrëth-rrëth Kosovës, është bukur. Po. Edhe që krejt ka një copë të bjeshkëve të Kosovës, do të mundohemi me i sjellë në hashtag Gjesi. Okej, okay, a janë materialet cilat i realizuan gjatë javës, i sjellë pikërisht të shtunën, cilat janë premier, që shkallove atje, me këndu takove, se materiali i vese është montu edhe po, është i realizu. Është kri. Janë do djemë që punojnë në, në komunën e Deçanit, edhe janë të për shumë bashkëpunus. Sa gjithar shumë janë duke. Në ekstrem shumë. Edhe janë shumë okay. të ofert, edhe shumë dashun, edhe që përve Që sa mirë, o, sa shumë jom knoqë. A din që shpëtakom lakmi? Unë përveq që po kom qefë. Mos të shkun që kjo pjesa e është me zgjimet, po tu se që do të rrën që si loj kësharë me ty. Pa e shatë, zotër, unë po knoqë na. Edhe po takoj njerës tri te për të mirë, e dim që Deçani ka shumë njerës mirë, gjithmonë e ka një histori, diçka të bukur që ta tregojnë, e gjithashtu edhe të dhimshme. Po për shembull ky zotri Femio është nga Isniçi i Deçanit. Jeton dhe tash 42 ose 44 vjet i ka, s'kam kujtuar saktë, dhe tash ka jetu prej moshës 16 vjeçare në Zvicër. Edhe është ti për shumë punë atje, i kam bizneset okay. e veta, ka edhe nuk i duhet aty më me punu, edhe ka vendosur pjesën e jetës t'ia kushtoj bjeshkëve të Roshkodolit, se pjesa fshati i Isniçit i pas ka bjeshkët në Roshkodol, ku ka vendi okay. tyne. Po, edhe, ashtu janë ande i karofshit duka qenë. Po, se cilje fshat ka një bjeshk, ka një bjeshk. Jumë knaq vjosë, qëfar bukuri ka kjo pjesë? Okay, me kushka që i ka me në manë? Predveç, gjensi. Gjensi, po. Okay, se po i shumë. Që kjo u kanë Riza, që në ka që... Vëzit. 27 km me gjepso, jo në rrugë të pakalushme me veturë. Okay. Është edhe Isufi që puna në qendrën turistike, që edhe këta djemë janë të bo të tipë një punë të mirë, se janë të umunu pjesën e këtyne bjeshkve me shëndu të tipër, po tipër në atrakcion me u vizitu edhe që po vizituat, përveç shoqënisë tonë, po vizituat edhe prej të huajve të okay, a keftoft? Po mirë, e pata 2-3 dukë sa i mora me veti, e ma dhanë edhe këtë jakë. Kë ke vish? Po, vish, o më kanë shumë ftoft, po... Me nësi e që keni kalu mirë. Absolut. Okay, sa ke që s'muna më falë, sa ke që s'muna krejt në storje me qitë lezete në krasin që dina me përjetu. Se mande i minutosha, duhet me bre dhe me këputë ditë yes. qka mjën si jelë finalisem. Po tesa, të djelat ka me qenë bashkë me materialet të ndryshme. Po. Sa për nështë përgaditura nga kolegët. Nga kolegët, përdalim prej Aurorës, unë nuk kom terene, përshkak se kush ma mirë sa Aurora din mi bo këto terene dhe kaq e guxem shëqysh për shatje, tash vetë me vetë të zi, ona kisha mujtë me shku me realizu një histori të tilë, ka është bukur. Shpirë tereni. Me gjithatë po, nuk do të mungoj asë kjo pjesë, me që vajzat janë shumë përgaditën edhe me ide të tyre shumë speciale, përgaditën gjatë të rjaves materiale të ndryshme kryesisht nga tereni, edhe pra jenë transmitim e këtyre materialeve ditën e djelë, po ashtu në pakatë ndonje muzikë, mjarë këtu shikus të dilën, kështu që me tematikat ndryshme, pra kryesisht nga tereni, Diona gjatë të rjaves ka qenë në shesh, ku i ka sfidu qytetarët se sa ata din me lidhë ndoshta dhe kravatën. Mande i shoha me një histori me një personaj shumë speciali, cili një mërgjimtar nga Kanada është vendosur në Kosovë për zhvilluar karrierën e tij, mirë po krejt këto në tënësi kanë mundësi që me i po publiku ditën e tjelë. Po, sa vjen që është një punë ekipore, ku shihet kontributi që së cilë. Po, valla, ndoshta dhe kjo ajo kimia profesionale, nëse mund them, e ka bo që krejt me... Du më thonë me përgadit më të mirë, ndoshta dhe pse jo 7 ditë javës me qenë pranë shikuesve të gjithësit. Po, Aurorë të kështu, ma që të njohë, me kena ditë që ti se lem vetën e atë, ki qafë shumë e dojnë të rënë, herë pas herë, edhe këto të rinët natyrë,
edhe eksplorim i adhuran. Kështu që Aurora nuk e dojmë fërë komoditetin, edhe preferon që me dojnë jashtë e adhuran këtë pjesë. Keme ndu paka shumë ku kanë me qenë desilacionet e rodhës, me qenë se edhe njerëz vazhdimisht kontaktojnë edhe shkruin që me qenë natyrisht si pas mundësive. Mi shiku gjitha edhe pse jo me realizu sorje. Po, kësa i here të dilën, ka me shku prap në Deçan. Po du me qitë gjithë ka të bukur, po qa me bëshë qyteti Deçanit edhe shoshni atje, ti për janë të angazhum në përbjesh. Kësa i here ata jonë një pjesë e shoqënisë, 10-15 personat, cilët kanë marrin motorat e tyne të malit që i kanë, edhe me 2 rota, edhe me 4 rota, edhe dalin në përbjeshk. Kështu që këmë mundu edhe këtë pjesë të atyne personave, po mja usia. Për ndryshë përves dëshirës shumë madhe që kanë këta njerës përbjesht edhe për bukurit që i shohin, edhe që onë gjithë më në gjasë momentin që e heqin përden, i kanë ato bukuri, është edhe një sport edhe një atrakcion i kushtushëm, duke fillu nga pjisa e motorov që dhe mandej dhe gjithë. A i kanë doa këto istëni bashkë me ty, po besoj që po. Po, këtë storje me motora, ka me realizu të djelen? Po, mendoj me pjesën të këbishka ku ishet, keni pas rrasi me bisedu jashtë? Po. Është i Sufi, edhe Kreta e qendrë informuse turistike, edhe mrena asaj qendre, do më thonë, Kreta ta që dojnë me shfrydzu, vish lët dalin me u knash, lët dalin me u shliru pak me ec, vish me mush energjin bjeshk, është... Kanë te për shumë pajisje. Është të ndërtu pjesa via ferratës. Jënë kri pajisjet që mund është me shku me unë gjithë ato pjesë të siguris, rrypat, të mbathurat. Ti edhe këtë pjesë pa të provu. Oj, të në atikam provu. I kam bicikletat me qëra, është edhe pjesa e kajakot, duke ditë që ka shumë lumejnë andej. Qa ka tjetër? Janë edhe disa pajisje tjera. Të organizumet hikingut. Po, hikingun e kanë gjdo të premte, gjdo të shtune dhe gjdo të djelje. Varet kush e ka atë lirë dhe me shku me ju bashkan gjithë këti grupi. Sa mjen që ka edhe grupe tila, po edhe organizata tila që vazhdimisht janë duke i provu bukurit, provu bukurit e kësumës. Më fali që për folje vish për Deçanin, ama që atë është fokusu edhe... Për momentin atë ka qenë, tash. Po, që atë jëmë ka në teren ditëve të fundit, edhe që për një me javlin me u vlerësu kur dikosh punën, edhe me ndojnë që vendin e ti, ata djemë të ri, ato vajza të reja, përdojnë me promovu pjesën e komunës, pjesën e bjeshkëve, aqë bukur, edhe pse jo, mos me dalë me shfrydzu. Fërtesën të ju dhe ishtë amen pëjtë që shi duke galu me stavin e shtek gjesit me qimë se janë dite tuat pona edhe momentin që vjen një ambjen të rritë punës. Gjithë e tim pak cilat mund me qenë ato sfidat e pona, minë po përpëse që ngrëtsia që ta ofrojnë edhe kolikë të televizionin shtohet, nuk diskutohet. Po, une ma hirët e sika që e kom taku një kimi profesionale mes stafit këtu. Në përgjithsi gjithë televizionit të shtatë, fatmirësisht kom përfatin tim të mirë, kom taku staf shumë të mirë, me energji shumë të mirë, shumë punëtor, edhe shumë entuziast për punë dhe shumë bashkëpunuse dhe po, e kam pas një, ose e kanë halat këto dytë e para një pritje shumë speciale ashtu, ose shumë të mirë për mu, shumë të ngratë. Karshime e, kështu që po... Nuk hezitojmë ja jafë, kujdo që mi jafë. Jemi shumë vështatë së për gjithë kolegë të një. Auror, për më kujtojtë një material tjetër që e ke pas, që kështë e qenë në komunën e Gjelonit, edhe kësi e një material të një lokali. Po, jonë kanë Qëndresa edhe Liria, ato dy zonja te për të këndshme, edhe që nga kam prit te për mirë stafin e është e këgjesit, rastësështu ta humë. Po që si kur na që jena, dhe që është gjëngë me krejtë që a i kena. Jo, kështu si gra që jena, gjdo herë gjëngëshme, edhe kur nuk na mund nga na e pjesa e dashnis, kur na vjen diko shiri. Ato zonja na pretën ekstrem mirë, ju shkum si do musafir ka njera e ke po që ta nëzojnë dirën, që nuk i fret, që ashtu kem na, po që na pretën me tonat mirat, kënë te për shumë komunikuse.
Unë e ceku që përveç Ferizajt edhe qytetarët e Gjilanit e ka një pritje, një dashni, edhe nuk kanë komplekse, janë te për të ofër, te për të dashën. Për ndryshe ka lokali shumë i mirë. Patë shumë disa prej detajeve që, për shembull, shenja e... Në syshit, në syshit, që i thojmë. Dominante në këtë lokal. Ka nis me u bo si trend në për Stambola, në për Greqi. Kjo shenj, edhe këto kanë jenë mundu me cilë, pak edhe një kulturë. Okay. Kjo është ndresa. Ishtë interesant dhe ajo pisha kur i pyte ajti një sekretës dhe... është interesant dhe momentin që mbledhen disa vajzë, është e pa mundën vësë e pas. Që na kem që të sërishë me realizu storje, me që arë breke e kamerman, më njerë janë njësë, me të lafe, me shku me të mundaj sekretës. Për të ispëm duket shumë shpejt, kemi me qenë bashku të tonë e të rejnë më bashkë ma urunë, se përna është të lakmin. Njëra që shpo të regan. Që ta është vare t'ju sa dini me shiju. Na vina me ty. Unë përde me shiju i terenin. Se do mos, kur kam njerëz bashkëpunus edhe të dashur. Po, ke pas një histori edhe nga tregu i qytetit Ferizaj. Aja, historie ka qenë fantastike. O, sa shumë jo më knaqë. Po, ka qenë në tregun e gjelë. Të Ferizaj në dëmë si shtetë. Po, i ka njerëz... Ta mojnë mund për shtatër. Të butë. Po, se jënë të ofërt. Folin, nëse dojnë me folë, folin, se kam problem. Kur zdo me folë, veç nuk ofendan. Shumë bukur. Së dhe shkallove mohet, se bedi. Shumë bukur. Shka patate. Bile montazherin e kemi të Ferizajt, edhe djemë tha, oja, uror, tha, qaj u keshë dhe bërë njëzit. Tha, jënë nalë, ata që punojnë, bile, aje... Zëtriju që shetë pasëll, kish pytë, ku është breqajë sa e mirë, adhe nësa mirë e kish realizu materialin. Qka patë aty, patë shmimen, qka pulle, adhe që hojnë nënë e babë nuk gjeshë, krejtë. Shkova ma shumë duke di që koha ta shë vjeshtës, turshive, krejtë shkojmë në vërtrek për me i marë sa matë freskëta. Qka po ma hajka në turshi. Shkoj në për drag me i marë pëmpë perimet e freskët amë. Po një menë zë shka për gjishë. Po qmimi edhe qytetarë thanë që nuk ka dalim prej viteve të kalume. Duke di që në drag gjithmonjë në kanë ma lirë, se sa në për markete. Kësa i herë në drag zhvo qmimi njëtë se në të nëndë. Okej. Po, kjo zotrio, interesante, për shama kjo zotrio e patë pjesën që i bartë senët, perimet e dikojna. Êshtë punë që ne bënë qëtë ditë. Po, këtë patë për shumë 2 euro, po ke një zëtëri tjetër që merë, nuk e di a e kom vendosë në këtë material, po që tha, e shë që dikush nuk ka, hiç nuk jam marë parët. Edhe kritjen që se shumë të mirë, shumë të butë. Njënës edhe me siljet mina dhe me zamën të madhe. Absolutë. Po në drag janë këto, edhe në qëto e shë se cili gjitha kategorit e njerëzve, kush ka, kush shiko, kushtet pun të më të vështira. Për ndryshe kjo zotri ju në e la një pljes. A mune me që unë banis? Ajo ta shëruhet me fanatizëm, po me shqiponje, e heko atjetër në ta pëta da me shqiponje, thash. E kemi pasë dhe një material përgaditur nësë nga bëjnë nga Genita, e që nga ka tregu për plisen, se qysh edhe sa punë dënë me u bo, dërri sa të finalizot, kështu që është një dënërat bajagje e muan dhe mina, që pa shumë që është simbol i një. Jo, një, absolut. Njën tradita tona që i du shumë. Po, kështu që shikus dhe gjatë vikendëm dhe të kenë shumë qka, a që farë për të parë edhe, po ashtu edhe tek pisa e mësaferve gjithmonë mustarojnë, do të ketë edhe shtuar ndryshëm, si ka Aurora, ashtu edhe gjatë e Dila u bashkë me Fortisën. Qika, së puna mbejtë gjatë tjetër, në shtavish mi u botë tiri e shikus që i ka ndonë, në pisaj vikendet me ne. Që në dhe Dilën me u zhu sa ma herët, a? Që dojnë me u zhu, me po, që për shama nese, kanë me po, kanë a gjeqë, da, në tesëll, i kemi po zifatorët e Ferizajt, shami kuqet. Dhe kënë shumë mira dhe nga tashu krysë të zona.
shohim çfarë atmosfere do na sillen gjatë shturës. Ndërsa dielën nuk po e zbulojmë kush do të jetë mysafir me çifse veç jona. Do të jetë një mysafir shumë simpatik, i këndshëm, një intervistë jo shumë e gjatë, megjithatë, okay, ja vlen me kthyr. Okay, çiga falënderit shumë. Ma shihemi këtu prapë. Po, faleminderit shumë. Pas pak. Faleminderit Gjosa. Shihemi edhe gjatë këndeve bashkë. E mrekullueshme. Edhe ju. Ju dua. Pas kësaj bisede bashkë me koleget e mia Aurore dhe Fortesën, është momenti të kalojmë tek bloku i marketingut e më pas rikthehemi shumë shpejt.